i kurt ka me ta poçta. Po, jam pa ka poç, jam ndryshe. S'ka qëmsh? S'ka qëmsh për para. Po, thëm thash, nuk është mo. Ta bëj një pytje, a ke pi për një me kështë një jetën reale qëmsh një qëmsh? Jo, nuk e kom pi realisht sahere që kom pas me pi qëmsh një. Kom pas probleme me bark, po mu ka dasht me kry atë proces të serial. Edhe këtu, ky karakteri i ri e ka një diçka që ja hanë shumë s'pe zbuloj. Asë zbulon detaj, a? Po, që ashtu e ka. E pak ashtu bili prej të pare, s'pak nej? Po, që si sen e të bardha, që ka për para i fshinte? Atë qëmë shta bjata shëqera. Pjesë e bilmetet. Po, po. Pjesa e kosit. Mune të dhe shëqer, mu fun. Mune të dhe shëqer. A, dhe shëqer, po se bardha. E, si dijet. Po kështu tash jetën jashtë profesionit, se cik ushqimin, a je kështu fan si ushqimit, nështë ta ma shumë me shiju, a edhe me gatu pjesën? Gatuj diçka, me shiju ma shumë. Nështë ta e kom edhe sensin e shijes pak, si është, shijes pak ma zhvillum. Po mirë është, në regull, po. Mundojmë me hongër sa ma shneshëm, se edhe ushtraj ka pak, kështu që... A, dhe me tonë edhe me sport mirësh, ja akseva. Gjësësi. Qysh është donati jashtë ta ka mirës? Që ka bënd donati gjatë një dite, kur s'ki gjirime? Po, kryesisht, bashkë me të shoqen, shkojmë të biznisi vetë, që mirët me torte. Mandej, mas asaj, kryesisht, me fmi, mas shkollës, me... Dalim, shetitim me bicikla, nëj sport, kohët lirë, kështu nëj hobi, diçka. Që mundosh me i kushtu familjes prej kohës? Kryesisht familjes, mas dite me familje, po. Prej kohës që e mërë se zakonisht, këtu gjirimet ka njëherë nuk janë edhe bashkë gjithmonë caktume, atë ka ndodhë kështu nëjherë nëjë njarje, mos me konti pjesës a i shko ku i punës? Gjësësi, më ka ndodhë më këtu i për rrugës për shkak shfaqeve që nuk e kumë ditë që i kam, e mandej më kanë tregu në gjysë ditës, po e zame më ka dashtë më këtu i për rrugës me lujtë shfaqe në mramje, po gjësësi edhe kësaj për këtë gjirimin tona, ato nuk dhjet asë gati kur ja fillojnë sakt, po asë kur kryhen. Kështë që nuk e kom nështë anajer në jorar gjatë gjirimeve, po e rekuperoj. Po, tashtë të bëjnë i pytje, se kështë i kem po aktorë që jenë marë pjesë, edhe ka politika ashtë, kanë hipak. Po. A ke minutin anajer këtë pjesë? Jo, politikë nuk më pëlqenë realisht politika, se di, nuk... Asë një për politikanëve nuk më pëlqenë, se nuk e di nështë... Zdën me kom pjesë e saj. Për jo, se pjesë e punës e kanë rënën e nështë ta për qëta.